Punoj me blegtori, me zemloderi, me asojne, me pas pak ma gjallë. Të kishim mund diçka, di pak ma tepër, hajvanat ose lop ose dhen, se une veç shumë djemt e gruës i kim, jo halis, mos e mendo ato, ne? Çfarë? E, krejt jo në Itali, po ne Krejt, ashtë jashtë. vetëm ju jetoni këtu me, A, me ne shoqin. jetojmë këtu pizortit, se Po, vetë që shumë nuk mirë. më rrinë mundësi, ja? Po. E ne, Lomnicën sikur e kanë fugë, e di, shumë të veçont, nuk mendon kush, e di, as njona parti politike. Nuk mendon që mos me shku kush jashtë vendit, me pas, e di, një mundësi që të vërtitet këtu e ne për dërgjavën mirë, e ne për njerin mirë, e ne për krejt, e di, jo, lopt kejte, jo, dhent kejte, se lo, këto arat krejt kanë veç shkret. Po, s'ka, janë largu Oh, njerëz. që unë që gjetë, ndashta më pat, e di, ku Kosiqen e ku Mlisha mirë. Bar, për e hajvanatin, se Më bep që përpara si ishte, pikur pejtën, ti pi para 20 kur vjetë. ishe i ri. Jo, kështu pejt, në vaket komunizmit, thuj. Po tani Atëhere, gjinja atë vaket mbajte këtë vaket. Ishte mirë. Po mirë, se bep që lo, e që atë bjesh këtë andej. Po, Kret kanë konë me dhen, me lop, me kol. Lomnica ka pas 3000 dhen. Lomnica ka pas 400 lop, ka pas 300 kol. Që shte nuk gjindën në Po, s'ka. 7-800 dhen nuk gjindën. Ose hajtë që të thona pinatit, nuk gjindën 20 kol, nuk gjindën 5 lop. Po. E kështu 200 kundër, nxonësi, migrimi 105 nxonësi, nuk ka 5 nxonësi, që? Gjithë shkojnë në shkollë. Këto të kujt janë? Këto djemve. Janë djem. Ha, djemve. Po, djemt ishin në Itali. Ha, djem në Itali, ku? Po, këto jetojnë me juve. Shumë mirë, Këto me shkojnë në shkollë neri. këtu, apo? Ha? Shkojnë në shkollë këtu. Ha, këtu. Këtu, ama, gjithë shkojnë, që? Po. E ne, Shtatë nxënës jeni në klasë. Dëftoj. Po. Unë jena në klasë, unë në kjo, a klasë, Jeni vetëm dy vajza. a klasë dhe Mirë. janë një vetë. Mirë, Na, është mirë, me ama, kaloni dhe kohën ama është që shumë mbas kohe, kanë mbetën e dëjesën. Tani e takova unë edhe zonjën, tregom si ju takove me zonjën. Po, he. Në vakët komunizmit, me kapuç bardh, mund që të shkush në Majdis Beogradit fjesh. Nuk ish problem. Në stanicë ose në park ose kudo. Kush nuk ngitte ose pse të thote. Ose po ta qetë gjumin. A qëtash që të undë në përstolica. Më falni, unë mora të prekëm, e di ashtu e kom Ah, Nikol. principin. E qëtash që të undë në përstolica. E, në qka të bëjnë, hajde dhe nisim luft. Hajde dhe dahna për Jugosllavisë. Po dhe mba Maqedonin, po nuk dhe him në Evropë, po nuk dhe him se atër me him në Evropë se në vjedhën. E, Po, s'ka ku vjedh. Me kon, një fukara e vret një gjo ose e vjes një qonë pare, e në ikën me dëni dërgjavë, si thua e bijën prap? Pse nuk e bijën? Ku duhet të sillin në burg? E ne kishte pare në atë vakët. I kisha 200-300 dhen. Kisha lop, kisha kol, disha ndjeshk. A, më sot nuk Sa ka. dhe ke tash? Qëtaj? Dhe nuk kom hiq. S'ke, a? Nuk kymë se nuk kisha mundësi me i mbajt, se bep drisi shtrinjt, bari shtrinjt, Po, s'ka krejt janë kush me shtrejtu, kosit, tash. ha, krejt gjoje, Qështu e në ti kur gja hapish kingjin, ai do të luje me ti, si mjet ka konë shumë cene mirë, edhe dhe thona 18.000 lart, 16.000 lart, ka konë 12.000 lart, a ai e shet 40.000 lart, ai e shet 70.000 lart, a neve në e mirë të sa s'bën. Gjinjat vaktin e Jugosllavisë kur e mirë të Klanica, e Gostivarit ka konë e dita, në Jugosllavi ma e fort, gjinjat vakët. Ali, unë e mbitëm që këto, Edhe që këto kjo kanë është- konë shtalla. Aha, Këto kanë ndjej konë po shtallat që e dhemve. Tash çfarë ka? Ha, që, janë të prishme, i këm prish, se beb që nuk e kom mendën ma. As lop s'keni, a? Lop kom, Lop keni. ha, lop kom, për ashtë tash, e di si doni, a, tjetër gjë nuk di, se beb që unë e lop, më njëherë më shkon të caki politikën. E di, Lube Boçkovski një vjoth kitë pare të ne lishuar. Që ata e di, ai tjetri iki, a di, këshi sa pare dha që e qitë.